19, ligji për të rirë. Me hirën e Krishtit ton. Pastaj u nisën nga mali i Horebit dhe përshkuan gjithë ato shkretir të madhi dhe të të mershme që kishin parë, duke drejtuar nga krajina malore a Morenjve, ashtu si na kishte urruar Zoti, Perëndia ajin, dhe arritën në Kasheh Barcena. Atere ju thash, keni arritu në krajinë malore të Amorejnve, që Zoti Perëndia ajin na jep. Ja, Zoti Perëndia ajin e ka vënë vendin para teje, ngjitu dhe shtrije dorën ashtu si që ka thënë Zoti, Perëndia e jetërve të tu, mos ki frikë dhe mos u ligështo, atere ju, të gjithë ju, u afruat pran meje dhe më thatë, të dëgjojmë disa njerëz para nesh, që të vëzhgoj, të dërgojmë disa njerëz para nesh të dërgojnë vendin, të vëzhgojnë njerëzin vendin dhe na dha të tregojmë rrugën për të cilën duhet të ngjitemi në qytetet dhe të cilat duhet të hijmë. Ky propozim u pëlqeu kështu, mora 12 njerëz nga radhët tuaja, një për çdo fis, dhe ata u nisën drejt maleve, arritën në luginën e shkollit dhe vëzhguan vendin. Morën me vete dhe disa fruta të vendit, na i solën dhe na paraqitën raportin e tyre duke thënë, vendi që po na jep Zoti Perëndia im është i mirë, por ju nuk deshet të ngjiteshit, dhe ngjitet krye kundër, ngritet krye kundër Zoti Perëndis tuaj, dhe murmuritet në çadat tuaja dhe na thatë, Zoti na urën për këtë arsye na nxori nga vendi i Egjiptit, për të na dërzuar në duart e Amorejve dhe për të na shkatruar. Ky ku mund të shkojmë? Vëllezërit ton na prezantuan zemrën e tyre duke thënë, është një popull i madh dhe më shtatëlart si ne. Qytetet janë të mëdha dhe të fortifikuar edhe në qiell, pa mbile edhe bitë e Anakimit. Atëre unë i thash, mos u tremni, mos keni frikë nga ata. Zoti Perëndia juaj shkon përpara jush, do të luftoj ai vetë për ju, ashtu siç ka bërë para sive tuaj në Egjipt dhe në shkretëtirën, ku ke parë se si Zoti Perëndia ajit të ka shpën ashtu siç një njeri çdo fëmijë të tij gjatë gjithë rrugës që kemi përshkruar deri në sa arritët në këtë vend. Megjithatë, ju nuk patët besim tek Zoti Perëndia juaj, që po shkonte në rrugë para jush për të gjetur një vend që ku të ngrinë çadrat, dhe zjarin e natës dhe në rrenë e ditës për ju, për t'ju treguar cilën rrugë duhet të ndihni. Kështu Zoti dërgoi fjalët tuaja, dëgjoi fjalët tuaja, u zemërua dhe u betua duke thënë, me siguri asnjë nga njerëzit e këtij brezi të keq nuk do të shoh vendin e mirë, ja jam betuar t'ju jap etërve tuaj. Birit të Jozefajt, në përjashtim të Kalebit, birit të Je Në fejt, a i do t'a shohë, a ti dhe bive të ti do t'u japë token para se a i ka shkelu, sepse a i ka shkuar pas Zotit plotësisht. Dhe kështu kundër meje, Zoti u zëmëruar për fajnë tuaj dhe tha, as ti nuk e për të hirë, por Jozeu, biri Nunit, që është qëndron para teje, ka për të hirë, forcoje pra, dhe a i do t'a bëj Izraelin të zotroj vendin. Fëmi tuaj do t'i që ju thash, ju thash do të bëhen pre e armiqve, që sot nuk njohin as të mirën dhe as të keqen. Janë ata që do të hin, do të uajap atyre vendin dhe ata do të azotrojnë. Ju ktheuni prapa dhe shkoni në shkretëtira në drejtim të detit të kuq. Atere ju u përgjigjet duke thënë, kemi më katuar kundër Zotit, ne do të ngjitemi dhe do të luftojmë pikrisht ashtu siç na ka thënë Zoti Perëndia in dhe secili prej jush, gjesh armët dhe filloi me guxim të ngjitet në drejtim të krajinës malore. Dhe Zoti më tha, u thuaj atyre, mos ngjiti dhe mos luftoni, sepse unë nuk kam midis jush, nuk jam midis jush, dhe do të përmundeni nga armiqtë tuaj. Unë ju a thash, por ju nuk më dëgjuat, bile, zbritet, ngritet, krye kundër Zotit, u solët me ndjemadësi, dhe më gjithët drejt krajinës malore. Atere amëret që banojnë e këtë krajinë malore, dollën kundër jush, unë toqin si bit, si bëjnë bletet, dhe ju prapsen në
se i ri deri në Korah. Pastaj ju u kthyet dhe filluat të qeni për para Zotit. Por Zoti nuk morë parasysh ankimet tuaja dhe nuk ju dëgjoj. Kështu mbetët shumë ditë në Kadesh, gjithë kohën që qëndruat atje. Amin. Kur njeriu pendohet, kthehet tek Perëndia dhe qan tek Perëndia, për gabimet e tij, për mëkatet e tij, ne dim që direkt Perëndia fal dhe ndreq gabimet e tij. Por këtu shikojmë fjalën e Perëndis që të na i përshkruaj që disa herë do të shikojmë se kush erdh, Zoti nuk pranon kthimin tënd, pendimin tënd dhe faljen tënde. Kjo është e çuditshme, por është e vërtet. Dhe këtë, kjo merr pjesë kur njeriu kalon nga njëra anë kufit e mëshirës së Perëndis dhe nga ana tjetër përshkalon dhe kohën në të cilën Perëndia ka vendosur dhe e treta, kur njeriu kalon fjalën e Perëndis, premtimet e Perëndis dhe bie në duart e Perëndis të gjallë. Prandaj dhe thot fjalë e Perëndis është të mërshme që njeriu të bie në duart e Perëndis të gjallë. Dhe këtu populli sjell, Perëndia sjell përpara për një popull të cilin ishte shumë i bekuar dhe i zgjedhur i Perëndis, pra i zgjedhur nga Perëndia, midis të cilëve Perëndia jo sepse ishin më të mirët dhe e thekson, por për gabimet e tyre, të tjerëve, të egjiptianëve nga njëra anë dhe të namorejnëve nga në vazhdim, Zoti tregoi lavdin e ti, forcën e ti, dhe ashtu si që thot dhe vetë Perëndia në dhjatën e re, jep i dha një pushtet të madhë faraonit, i cili ishte një en e zëmërimit e pregatitur për umbje nga Perëndia, dhe i dha një pushtet të madhë, pushtetin më të madhë që ekzistonte që mund të jipej tek njeriu, që të dukej brenda atij, pushteti më i madh i dhënë nga Perëndia tek njeriu, që të dukej se sa i gjithfuqishëm është Perëndia dhe se sa në qoftë se populli ishte i dobët, por besnik, pas ndoshta dhe një njeri të gjendet i dobët, por besnik, atëherë Perëndia bën madhështi të tillë që nuk ka ndodhur ashtu siç bëri atëherë në Egjipt dhe në vazhdim për 11 ditë, kur ndërkohë që kaloi nga deti i vdekur, pra deti kuq, në umbje, ndërkohë që ata afronte faraoni dhe ushtrit e egjiptianëve, Perëndia, të cilin e drejtonte në një rrugë pa krye Izraelin, në qofse të shkonte nga një rrugë tjetër dhe të vraponin akoma, pra përpara detit, në një rrugë pa krye, në komplet dobësinë e tyre, të tregoj komplet fuqinë e tij. Mjafton një kusht, populli të këndroj i përulur me besim në fjalën e Perëndis dhe në premtimet e Perëndis. 11 ditë ecën në shkretëtir dhe atje përsëri pa çka se u bën besim pakët. Kishin uri e etje, Perëndia i bekoi dhe i dha ujë, i dha, ndërkohë që gjetën një urë të ujë të idhur, ata e ktheu në të ëmbël dhe u ndodhën në një vend që quaj Kadesh Varni, që është hirja e Izraelit në tokën e premtimit, të Zoti i kishë premtuar popullit Izraelit. Një i till, i gjithfuqishëm Perëndi, i treguar, i shpallur, dhe në këtë moment, vëllezër të dashur, në këtë shenjë, në këtë pikë, të shikojmë, të kthejmë shikimin ton, beson që Jezu Krishti është një Perëndi i gjithfuqishëm, është një pyetje shumë serioze.
besojnë që të gjitha janë të mundur tek Perëndia. Shumë pjetje serioze këto, vëllezër të dashur. Dhe në qoftë se beson këtë, duhet të besosh direkt, në qoftë se nuk e beson, duhet të besosh direkt, sepse të gjitha janë të mundura në ata që besojnë. Por në qoftë se ai që beson është me të vërtet besimtar, do me thënë të ecë si tamam në dëshirën e Perëndis, duke ecur tamam në rrugën të cilën ka mësuar Perëndia që të ecim, dhe në qoftë se bën tamam ato që i thot Perëndia, ki është njeriu besnik dhe besimtar. Ki, nuk është besimtar që thot besoj, është shumë e thjeshtë që ta themi këtë gjë, por njeriu besimtar është ai që së pari di që Jezu Krishti për ne, Perëndia, për të gjitha, është i gjithfuqishëm. Nuk ka asnjë gjë të pamundur për të. Dhe dita, besimtar është ai që me të vërtet interesohet të zbatojë në të gjitha veprën e Perëndis dhe prandaj dhe ai pret ku pjet kush është dëshira e Perëndis. Nuk është që të bëjë çfarë të dua dhe Perëndia të duar trokisi dhe të më të ma japi shpërblim këtë që unë bëj. Kjo nuk është besim, por është nga duar trokitja, merë një guxim të madhë që thot fjale Perëndis, merë guxim pra, dhe arin gjeshë se në kryer lartësi. Nuk është bëj në emër të Krishtit, atë që dua unë të bëj, por interesohem për dëshirin e Perëndis, dhe kur na i tregon, bëj tamam atë që më thot. Ajo do të thot, kitu do të thot besim. Ki është njeri u besnik, besimtar. Kur u ndodhë Mojsiu për para detit të kuq, dhe pa që të vinë ushtrit e fuqishme të egyptianve, qoj zërin e tha, Zot, u po mbasim, e tha, Zot, i pse thëret, me shkopin tënd, godit detin. Dhe pra, qfar, bë, dhe e bëri, op, u ap, deti në mes, dhe tani thot, kalo, dhe filluan të kalojnë, dhe përsëri, e që atyre ishte e nga dalt, do t'i arinin izraelitët, egyptianët, por, dhe në atë, atje ndërin Perëndia, gjithmonë në çdo dobësi të njeriut, që ecën si mbas fjalës e Perëndis, Perëndia ndërin, i shkatroi rotat e karocave, të karocave të egyptianëve, dhe nuk mund të vraponin, dhe kuptohen egyptianët, thanë, po, Perëndia shkundër nesh, thanë, kaluan izraelitët, ran ujrat, për sepse dhe ata deshin të ndikin popullin e Izraelit, atje ku ishte drejtuar Perëndia, por kjo nuk bëhet. Dhe kështu arritën për para në malin e Amorejve. Dhe atje Perëndia i flet. Dhe i thot, fjalë të thjeshta, arritët gjerë këtu, unë ju drejtova. Ja arritët qëllimit, sepse unë e cja për para jush. Tani hini, sepse unë ju japë këtë vënd. Dhe filloj tani gabimi parë. Theon, të dërgojmë vëzhgus për para nesh, këtë vëzhgojnë në gjithë tokën e para. Na të tregojnë neve në rrugën të cilin duhet e ecim, dhe kush është ajo që të ngjitemi, ajo ata që të shikojmë. Djerin vet, atë, me atë që kërkojnë jashtë Perëndin. Lere Perëndin dhe të drejtoj, do të mësosh në rrugën që do të ecësh, ti do të zgjedhësh rrugën. Ti do vendosësh ku do shkosh. Ti do të shikosh tokën. Lere Perëndin të kjo ecën me të vërtet për para, me të vërtet të eci për para, dhe të shkojmë të gjithë qytetet, kjo do të drejtojmë, do të futemi. Dhe bëri dhe Mojsiu gabim. Dhe kjo nuk më pëlqeu kjo që thatë. Më pëlqeu kjo që thatë. Zgjodhi 12 nga këta njerëz, nga 12 fiset, dhe i dërgoj. Dhe nga këte, e tuti fillon problemi. As Perëndia i tha, zgjidh, as Perëndia i tha, dërgo, përkundazi, populli i tha,
dhe i tha gjera që janë jashtë dëshirës të Perëndisë. Prandaj vëllezër të dashur, nuk dëgjojmë asnjë. Nuk besojmë në ato, as në zemrën tonë, as ato që thot gruaja, as ato që thon njerëzit, do kemi përfundime të këqija në qoftë se dëgjojmë këto gjëra. Por sa lutej Mojsiu që të kërkoj zërin e Perëndisë, aq dhe Perëndia ishte gjithfuqishëm me të. Tani që dëgjoj popullin, fillojnë probleme dhe probleme serioze. Dhe kush janë probleme serioze të mos besimit? Sepse kur ecën simbas shikimit, si thot fjala e Perëndisë, ke larguar besimin. Dhe prandaj nuk ecim simbas shikimit, por ecim simbas besimit, po simbas besimit të fjalës së Perëndisë, jo simbas besimit të mendjes tonë. Imaginojmë që këtë do Perëndia dhe e bëjmë. Dhe Mojsiu bëri gabim dhe populli i tha një gjë të gabuar. Dhe ki brez që i vendosi Perëndia, i tha, asis do futesh tani. Shpan dhe than, me të vërtet, toka ishte shumë mrekullueshme. Dhe na thot fjale Perëndis, gjetën fryte nga tokë ka shumë të mirë, me qëllim që rrushët që nxirrin nga vreshtet e tyre i ngarkuan me dru dhe i sjollën. Nuk ishin parë një tokë kaq të bekuar. Nuk ka tokë më të bekuar nga toka e premtimit të urdhrimeve të Perëndisë që Perëndia ju jep. Mjafton që Perëndia të ta japi. Sigurisht që toka e premtuar është qielli, por të gjithë ne ekzistojnë toka të urdhërimit në çdo gjë të jetës tonë. Pra, toka e premtuar është puna që do të japi Perëndia, për shembull. Akoma më tepër, kisha që do të vendosi Perëndia. Dhe në qoftë se shkon atje ku ti të pëlqen, nuk do të jesh toka e premtimit. Kisha që do të vendosi Krishti dhe do të drejtoj, ajo është vendi, toka e premtimit. Punat në të cilën Perëndia do të drejtoj, jo ajo që ti imagjinon, po Perëndia, ajo që do të drejtoj Perëndia, ajo është toka e premtuar. Gruaja, burri, familja që Perëndia do të drejtoj, kjo është toka e premtimit. Akoma dhe çdo ditë, Perëndia të dregon premtimin e ti në çdo ditë, sepse çdo ditë, gjëra të reja bëhen në jetën tonë. Asnjë ditë nuk ngjan tjetrës. Asnjë orë nuk ngjan orës tjetër. Prandaj dhe në dhjetën e re Perëndia thot vetëm ata që kërkojnë dhe ata që mundohen, ata që drejtohen nga frima e shenjtë janë me të vërtet dhe interesohen. Janë të ngacmohen nga frima e shenjtë kur një orë në ditë, jo çdo moment. Çdo minut, çdo sekond, çdo moment pra. Por bëhet kjo, sigurisht që bëhet. Ndërkohë që thot fjalë Perëndis nuk bëhet. Por kur bëhet kjo? Kur jo ku bën e si kërkesa që çfarë të bësh ti tek Perëndia, ase në veten tënde ti bësh kërkesa çfarë duhet të bësh. Kur me të vërtet je shërbëtor dhe shinjtëruar dhe do të prekesh nga frima e shenjtë. Dhe nuk ishte e vështirë, sepse dhe e vështirë të këtë ishte, dhe pa mundur këtë po të ishte, në kjo se e beson, Perëndia do të bëjë, por nuk ishte e vështirë, sepse Perëndia e dhuron, ja u dhuron, na i dhuron Krishti, dhurat pra. Mi afton që të lutesh, mi afton që të kërkosh, mi afton që të nxjerrësh nga mendja tënde, mendimin tënd dhe vendimet të tua ose dëshirën tënde dhe akoma në qoftë se këtë e mban, por këtë dua e thuaz Perëndis, por un dua çfarë do ti, çfarë mendon ti, çfarë urdhime ti më jep. Dhe në qoftë se zemra tënde është e sinqert, në shenjtëri, pasërti, pendim, kthim, që të kanë ecur përpara këto gjëra, Zoti do gjej mënyrë që ti mbulojë. Të largosh,
që të zbuloj Perëndia, të heqësh dëshirën tënde dhe të kërkosh dëshirën e tij. I lumtur është njeriu me të vërtet i lumtur, ai që ka mësuar të zgjedhë të ndershmen dhe të heqë të pistën. Nuk është e vështirë, është shumë e thjeshtë. Mjafton që të ecësh jo sipas shikimit, por sipas besimit. Duke kërkuar Zotin. Dërgoj të 12-et, pan se sa e mirë ishte toka, i pan të gjitha i pan, por, përfundimi, u të meruan. Prandaj dhe Zotin e jetën ton, nuk na zbulon komplet të ardhmen, se avash-avash, se do na pushoj zemra. Jemi të dobët vëllëzër të dashur. Avash-avash, kur pas 20 vjetësh Jozeu arriti në të njëjtin vend, nuk dërgoj 12, ke të bëj ajde të shikosh tani, por me drejtim perëndie, dhe dërgoj dy njeri ke të shikojnë fsheta, shikoni tokën i tha, dhe Jerikon, që është api par. Api par kërkon të dërgoj perëndia. Mos kërko tani se çfarë do të bëhet pas 150 vjetësh, pas 10 vjetësh, pas një viti, çfarë do të bëhet nesër Zot. Mos kërko shumë. Le Perëndin të bëj të shumtat. Leri mendimet e tua të gjata tek Zoti. Na jep bukën e përditshme, mjafton e keqja e sotme. Mos kërkoni për shumë gjëra. Mos kërkoni të gjeni se çfarë do të bëhet dhe më vonë dhe ndoshta dhe mbo kur është gjëra të kota, gjithmonë mendime të kota. Mendime pra të kota. Sa është e mirë që është që të mjafton për e sotmja për ne. Prandaj dhe apostoli Jakov thotë diçka që më pëlqen shumë sepse largon fantazmërin tënde, fantazin tënde, pra që është e tmeshme në mëndjen e njërzit. Thotë çfarë thotë, mos thoni, dëgjoni çfarë thotë. Erdi ju të zgjedhur sot ose dë shkojmë në një qytet dhe atje do bëjmë një vit. Shikore vënë, pushore vëlla. Një vit dhe pa do të bëjmë tregëti dhe do fitojmë të gjitha të reguluara pra. Të cilët nuk e dini të ardhmen asë të nesërme nuk dini. Do shkojmë atje, do bëjmë një vit, do bëjmë ashtu punën tonë, do bëjmë tregëti, do fitojmë pritë vërësi, qarë bën atje. Kotë dhe ora nuk të i takoj njëzve, janë në duart e Perëndis. Ju nuk dini të ardhmen e të nesërmesh. Nuk dini se kush është jeta juaj. Dhe mësoni që jeta juaj është si një avull, duket pak dhe zhduket pastaj. Ajo që doni është një avull, kure frin era dhe ela umbet, për kundrazi. Thoni në kjofë se Zoti do dhe në kjofë se do të bëjë këtë gjë. Pra, vë për para Perëndin, vendos pra për para Perëndis, të thrasim emrin e Krishtit. Shikoj orën tim dhe thëm, do shkojmë për një orë gjysmë atje. Pushore vëlla, që do t'jesh për një orë gjysmë atje. Nuk dis në kjofë se do të arish të pari. Mos bë plane, mos të mbëjmë plane, mos parashikojmë vëllezër të dashur. Por të lutemi. Vetëm lutja do na drejtoj në të përsosurën. Do me thënë vetëm Krishti, mos më thoj që unë u luta dhe, mos më thoj që unë u luta dhe shkova mirë, të gjejmë hirë nga Perëndia që të në më drejtoj Perëndia mirë. Jeta jonë, vëllezër të dashur, është asgjë. Shumë mirë, thotë fjale Perëndis. Një avull. Kjo është. Një avull që umbet. Asnjë nuk di asgjë. Në qoftë se ne mbushim mendjen tonë me mendime, me dyshime, me agoni, me frikë, nuk mund të takojmë Perëndin e paqes që do na çliroj gjithmonë dhe do na bekoj gjithmonë.
Sa miqje, thot fjale e Perëndis, mos kërkoni, mos u interesoni për asgjë. Por, të gjitha kërkesat tuaja, që ju shqetësojnë, mos ju mendoni shumë dhe umbisni jetën tuaj, shkoni të qojni të Zoti, prezentojni, dhe do vi Perëndia që shikon besimin tuaj, që ja përkushtoni e ambështesni Perëndis, pra, këto gjëra, ajo do të thot, ki do thot besim, bështetem të Krishti, bështetem të këfjallë të ti, bështetem të këfjallë a ti, bështetem të jetën time të kaj, bështetës të gjithë të kaj, gruan time, fëmi tim, kishën, ditën time, të gjithat të kaj. Me sigurin, kjo është i gjithë fukishëm, kjo është i dashuri, dhe nuk do të më lëshoj. Nuk do të më baktisi, më ka premtuar një çdo ditë gjë në fund të shekujve. Të 12-et u tmeruan këtu në asëllë Perëndia than, që të na shkatrojnë asëllë këtu. Bëjnë këto gjëra. Përgjigja është jo, nuk bëhen. Por Perëndia mund t'i bëj. Nuk bëhen. Dhe shumër na thot gjëra Perëndia që e mbasim, do thëmë si mund të bëhet kjo. Por kur e dim që Perëndia do ta bëj, qetësohemi. Besojmë vëllezër të dashur. Besojmë që Krishti është i gjithfuqishëm. Besojmë që Krishti na dashuron. Besojmë që Perëndia e ka planifikuar jetën tonë, e ka gati dhe gji që ne duhet të bëjmë është që të kërkojmë që të na drejtojë dhe të drejtojmë nga Krishti nëpërmjet frymës së shenjtë. Kjo është jeta e bekuar. Kjo është jeta e përsosur. Këtë jetë na dhuron Perëndia. Hir, ju dhuroj. Nuk e meritoj, por na i dhuron Perëndia. Le të ketë lavdi emri Zotit. U tmeruan dhe tmeruan dhe të tjerët. Pse? Sepse dëshin të shikonin të gjitha. Të gjitha dëshin të shikonin. Shiko të sotshmen, vëlla. Mos shlej të tjerat. Sepse do të shikosh vështirësit, do të shikosh problemet, do të shikosh dhe në kohë të këqija, dhe në kjo se bijem në Gratskën dhe shikojmë larg umbëm. Në kjo se kuptojmë se çfarë periudhë jetojmë dhe çfarë ditë gdhien, do të vdesim nga frika. Vetëm në kjo se mbështetemi tek Jezu Krishti, do të jemi të gëzuar në përpjet frimës së shenjtë, sepse mbretëria e qiejve është drejtësia e Perëndis, është Perëndia i paqes dhe është gëzimi i frimës së shenjtë. Në qoftë se punojmë kështu për para Perëndis, në qoftë se pra kështu punojmë para Perëndis, atëherë do të bekohemi. Dhe para Perëndis dhe para njerëzve. Kjo është mbretëria e qiejve. Mbretëria e qiejve nuk është mendimi jonë, por është drejtësia e Perëndis që është Bibla. Kjo, Bibla është drejtësia e Perëndis. Këtu do të shikosh drejtësinë e Perëndis. Në qoftë se mbështetemi tek drejtësia jonë është një robë pist. Dhe e pa vlefshme robë. Drejtësia dhe paqja është friti i drejtësis. Friti drejtësis të Perëndis është paqja. Kjo është mbretëria e qiejve. Dhe pastaj qetësia. Qetësohet, mos u tmero. Unë jam me ju. U tmeruan, thanë, dalg, po mbitemi, nuk të interesojnë, ne po mbasim. O, besim pakët. Pse u trëmbët? Nërko që unë jam midis ju, do mbitem dhe unë dhe ju. Qarë keni frikë? Dhe këthet, të këdeti dhe e qetësonë. Ku shjeti? Ku jep që jep udhra dhe qeson detin dhe dalgët. Ai është vëllezër të dashur. Shko te Krishti dhe thuaj, Zot, një dalgë e madhe, një furtunë e madhe. Mos i thuaj që u mbasim nuk të intereson. Këto janë fjalë mos besimit. Po pse dishuat mor besim pakët, tha Perëndia. Zotit na ruaj nga këto gjëra vëllezër të dashur, sepse mundet që besim pakësia jon mund të na arri ashtu se të na drejtoj jashtë nga fjale e Perëndis.
Perëndia nuk na na uren dhe nuk na nuk na dashuron, na sjell këtu që të humbasim thënë. Kush Perëndia? Jo vetëm kaq, por edhe të qytetet si mund të marrim shkoj sa muret e mëdhenj gjenë qiellarin mujt. Dhe të tjerat kush i diskutojnë në shpinë e tyre, në çadrat e tyre. Keni kujdes se çfarë diskutojmë në shtëpi vëllezër të dashur. Keni kujdes se çfarë diskutoni. Çfarë themi në gruaja jon, tek burri jon, tek fëmijët tan, midis nesh? Çfarë themi në vazhdimsi? Të themi gjithmonë fjalë besimi, dashurie, të vërtetë. Dhe për ulje sigurisht. Dhe këto fjalë e dishuan në zemrat e gjithë dhe mori gjithë populli vendimi dhe thanë të kthehemi mbrapsht në Egjipt. Nuk është të mërshme vëllezër të dashur. Dëgjuat se çfarë thanë, të kthehemi pas në Egjipt. Atje të paktën ishim në shërbim, në shërbëtor, por jetonim. Çfarë duam në kishë? Kjo është pra largimi. Largimi është përfundimi i mosbesimit. Largohem, mosbesim dhe largohem. Nuk marr asgjë nga Perëndia, sepse nuk besoj. Po nuk besoj, nuk merr, nuk mund ta të pëlqesh Perëndis. Dhe midis të 12-ve kishin di gjërat e veçanta. Do të them edhe diçka vëllezër dashur. Ne jemi një zgjidhje e ndriçueshme përpara në adhëm ton. Shumë pak jemi. Shumë pak njerëz jemi. Por makar që të ishim me një frim tjetër të ndriçueshëm. Halef ishte tjetër frim. Nuk ishte frim dyshimi, por kishte frim force, frim dashurie dhe frim zgjuarësie, pra një frim tjetër. Frima e shenjtë. Nuk dishoj. Pse? Sepse shpresa e tij ishte Perëndia. Nuk u tmerua, sepse zemra e tij ishte mbushur plot me dashurinë nëpërmjet frimës së shenjtë. Dhe nuk thoshte gabime gjëra të kota, sepse frima e shenjtë e shoqëronte Perëndia pra. Tjetër frim kishte. Dhe kur njeriu ka një frim tjetër, frimin e Perëndis, atëhere, është dhe një njeri tjetër. Kur Sauli mori frimin e shenjtë, u bë një njeri tjetër, pra. Dhe sa mban frimin e Perëndis, frimin e forcës dhe e dashurisë, besh një njeri tjetër. Ecën përpara, shtohesh dhe zmadhohesh në frimëroret. Sot në kohën tonë, në dhjetën e re, kemi dhe frimin e Krishtit. Kush është frima e Krishtit? Për ulje në të gjitha në fjalën e Perëndis. Për ulje. Sepse, për ulja ecën për para lavdis. Dhe pa marë krikin e ti në krikin të në kra, nuk ka të zgjall nga të vdekurit. Perëndia të na ruaj nga këto gjëra. Dhe sepse jemi dhe Kisha apostolike, duhet kemi dhe frimën e misionit. Që është frima e misionit? Të shtohet mbretëria e qiejve. Të duam të zmadhohet mbretëria e qiejve. Dhe më sakt, të lavdërohet Krishti. Nuk fshehim talentat, sepse po i umbe. Po i fshe, po qari bëjmë, i punojmë ato. Ashtu si shkë Alefi dhe Joseo. Vurën zërin, quan zërin, qarë thoni tani, shkojmë. Nuk the, unë ne do t'jarim qëllimit. As Mojsiu, as Halefi, as e Joseo. Perëndia që ecën për para nesh, do t'luftoj luftën tonë. Do shkatroj armik tanë. Perëndia është me ti. Ecën për para, është me ti, ecën për para,
dhe në qofë se të thot ku të shkosh dhe shkon, me ti dhe ecën për para. Në qofë se si thot, qartë të thot dhe tho, ato, thua, thot ato kjo thot, është dhe, me ti dhe ecën për para. Dhe në qofë se bën ato kjo thot të bësh, atëherë është me ti dhe ecën për para. Në qofë se shenjtërosh me frimën e shenjtë, atëherë është me ti dhe ecën për para. Në qofë se je me të, është dhe ishë me ti. Por në qofë se ikën nga fjallet ti, nuk është sepse largohet. Ikë e ti u largove, baroj. Kur largua djali plank prishës, i riu, dhe shkoj në tokën e largët, asë një nuk shkoj me të. Vetëm shkoj, ndë një. Dhe që bëri, madhështi i bëri atje, në thonjë za. Qëfari dhe ati, i shkatroj të gjitha, i prishi. Dhe arriti gjenë në fund, në vdekje. Dhe shikirë që erdi në vete, shikirë. Pra kur këta qëndroni, gullin këmë, pas shka se dhe gjuan Jozeun, Halefin, që dhe Moshiun, atere u zëmërua Perëndia, kaluan kufit e mëshirës e Perëndis. U bën të pa durushëm. Dhe? Ja, shikoni që farë thotë. Dhe kur shoj zëri, zërin, u zemërua. Tani, nuk ndryshon kjo. Asë një nga njerëzit e jush të këti brezit të hi në tokën e mirë, në të cilën, unë vendosa të ju dosht të jajap e tërve tuaj, përveç se Alefit, dhe përveç se Jozeut, dhe vazhdon Mojsiu, dhe tek mua, dhe me mua u zemërua Perëndia. Tem, as ti nuk dhe ti futesh atje. Perëndia të na ruaj, sepse Perëndia në disa momente merë disa vendime të pa diskutushme. Dhe atje, gjërat nuk janë të thjeshta. Veçanteri në dhjetën e vjetër, në dhjetën e re, sepse në dhjetën e vjetër, se në dhjetën e re, është gjaku i Krishtit që na falën çdo nga çdo mëkat. Po dhe atje, kush më katon rënd, nuk pranohet më pendimi dhe gjaku i Krishtit nuk ka më kuptim. Dhe kushdo që bie, ribie, dhe shkoj që mori dhe forcen e të ardhmes të lavdis, baroj. Nuk mund të kthehet. Kjo sigurisht është një grask për të gjithë të rinj, kristian, pa eksperiencë, që mendojnë se janë shumë thjesht, mendojnë se shumë e thjesht kjo, por kjo, vëllëzër, është shumë e vështirë, gjithsa në të pamundur, dhe ata, kjo vështirësi, pra vjen nga hiri Krishtit dhe nga frima e shenjtë në dhjetën e re. Nuk largon Perëndia, përveç se ata që përngulin në mëkatë. Që nuk interesojnë për fjalën e Perëndis, që nuk interesojnë për zërin e frimës së shenjtë, që shajnë frimën e shenjtë e të hirit, pra gjëra serioze këta, nuk janë të thjeshta. Perëndia të na ruaj, sepse nuk ekzistojnë gjendje të tilla përveç se në jetën tonë, në jetën time kam parë gjëra të ralla. Por, në diçka tjetër që është shumë e thjeshtë që të ndodhi tek të gjithë ne. Të betër mbimi kishës dhe të mos jemi gati. Atje është shumë e thjeshtë për të gjithë. Paçka dhe atje është shumë e vështirë sepse dashuria e Krishtit është kaq e madhe që do na sjellë gjë në fund në pendim. Kush na sjell në pendim? Krishtërimi, pra dashuria e Krishtit. Nuk jemi kaq të mirë neve që të futemi ne në pendim, të vemi ne në pendim. Prandaj dhe vëllezër të dashur, besoj. Qofse do, ndoshta që dhe nuk mundesh as pak, Perëndia është i gjithfuqishëm dhe do bëj atë që ti nuk mundesh. Dua, por nuk mundem, por nuk mos u trëmb nga asgjë.
Por në qoftë se i thua nuk dua, atje gjërat nuk janë të thjeshta. Është gjëja vetme që Perëndia nuk mund të bëjë asnjë gjë, sepse na ka dhënë komplet lirinë të duam apo të mos të duam. Desha dhe erdha në kish. Dhe në qoftë se nuk desha, asnjëri nuk mund të më detirojë të vija këtu. Asnjëri. As Perëndia. Dhe në qoftë se nuk mundet të vija, Perëndia do hapi rrugë dhe do më sillte. Por në qoftë se i thash që nuk dua të shkoj në kish, do më thotë si të duash ti. Dëshirën personale tënden, vendimin personal tënden, Perëndia nuk ndërin. Pse? Sepse na krijoi sipas shëmbulltirës së tij, do më thënë, të vendosim çfarë duam dhe çfarë nuk duam. Dhe ne kemi marrë një vendim. Duam Krishtin. Mbaroj. Amin. Duam Krishtin. Duam mbretërinë e qiejve. Duam drejtsinë e Perëndis. Këto duam. Dhe është një vendim i prerë, i pa diskutueshëm. Nuk është nuk mundem, në kjo se nuk mundem, do t'ja punë, forës këtë mundesh. Nuk mundet të presi garin, o t'a presun. Nga eksperienca jo, them. Nga 17, gjene 37 vjeç, unë, prisja di, pija di cigare Marlboro, nuk pritem e asnjë, nuk mund t'a prisja. Sa pja sit, pija cigare, sa bidhja sit, shuaj cigari. Dhe një dit, thash nuk vetëm, nuk shkon më, do bëj agjerim, zotit të më presi cigaren. Agjerova, në mëngjes, në dark, nuk desha. Nuk desha pra. Nuk është sepse më gacmonte se kam dëgjuar shumë gjëra dhe eksperienca, por mua i mbaje erë dhe më binte erë keqe. Nuk desha ta kapja as me dorë, nuk as e provova, as nuk e shikoja nga larkë, dhe kjo me këtë kishte lidhur djalli, me këtë cigar, me këtë gjë. Dhe çfarë të shqetëson, dhe Perëndia të shliron, të shliron. Me afton që ta kërkojmë, si, me besim, si mbas dëshirës të ti, si mbas fjales të ti. As një nga ki brez nuk do të futet, përveç se Halef dhe Jozeut, që besuan në fjalën time dhe pranuan premtimet e mia, por dhe ata do të vonohen 20 vjet. Pse 20 vjet? Për di arsye. E para, që të ikin dhe të shkojnë kockat e tyre në shkretëtir të gjithë ki brez i mbrapsht. Dhe për ata që kishin frikë për fëmijët e tyre, ata do të hinë. Dhe arriti dhe përmbushja vitit e kohës për përmbushjen e mëkateve tek amorenjt dhe tani më arriti koha të shkojnë. Por kur i tha Perëndia, asnjë nga ju nuk do të hi, ata thanë, ne do të shkojmë. Dhe filluan, morën armët me forcën e tyre, pa urdhim Perëndie, Perëndia përkundërsi i tha, mos shkoni vetëm, do të mundeni, do të shkatrojeni. Mos shkoni me iniciativën tuaj. Sepse do t'ju ndjekin ashtu si ju ndjekin bletët. Mos shkoni. Por ata than, jo, do shkojmë. Pra, të vendosur. Pra. Kush është ai që duhet të shkoj dhe Perëndia do jetë me mua. Por nuk do jetë, pra. Do shkoj dhe Perëndia do jetë me mua, nuk do t'jetë. Në qoftë se shkon atje ku ti do të shkosh. Do shkosh atje ku Perëndia të thotë dhe do t'jetë me ti. Shumë, këto të dijan shumë afër, po shumë një ndryshimi madhë midis të dijave. Do shkoj, do lutem dhe Perëndia do jetë me mua. Dhe Perëndia thotë do shkosh, do lutesh dhe unë nuk do t'jetë me ti. Sepse shkon atje kur unë nuk dua të shkosh. Në qoftë se shkon atje kur unë të them të shkosh, do lutesh dhe unë do të jem me ty.
dhe ta bëj të gjitha të përsosura. Do të jenë për ti një tokë premtimi. Për pak, një tokë premtimi. Prandaj vëllezër dashur, nuk kemi, nuk më pëlqen. Lutu që të ti pëlqej Perëndis. Nuk më pëlqen kjo punë, nuk më pëlqen kjo vajzë, nuk më pëlqen ki burr, unë dua një njeri që të ketë flokët vetullat kështu dhe undën kështu. Do shkosh, do ta gjesh dhe do pendohesh. Do shkosh të kjo puna që të pëlqen dhe do të jetë, nuk do të jesh i kënaqur. Shko tek Zoti të drejtoj në atë tokë premtimi që ati i pëlqen. Nuk do të më ndreki zemën të më pëlqej, në kjo fse shgati i po, sigurisht. Atë do, në kjo fse, tha Perëndia, nuk ndërin atje në dëshirën tënde, nuk ndërin pra. Unë dua këtë, mua më pëlqen kjo, do shkoj dhe Perëndia do jetë me mua, por nuk do jetë pra. Dhe do të zhgënjesh. Dhe do ikësh duke vrapuar si kur të ndjekin bletët. Dhe do qash. Dhe do të vajtosh dhe nuk do të fitosh asgjë. Vëllezër të dashur, fjala e Perëndis është komplet amin dhe komplet ne. Mos ta mendojmë ndryshe, vëllezër të dashur. Sa keq është të them, unë do bëj atë që dua. Dhe Perëndia do të ndrejë zemrën time që të dua. Pushore. Ose do të bie dakord me dëshirën time Perëndia. Atëre ke një dëshirë jo të Perëndis. Do të bie dakord Perëndia me atë që do ti, me atë që thua, me atë që mendon, nuk do të bie dakord. Ti duhet të biesh dakord me atë që do, me atë që thot, me atë që mendon dhe atë që bën Perëndia. Sepse atje do të jesh shërbëtor dhe shërbëtore Perëndis. Vëllezër të dashur, jo me egoizëm, me dëshirë, jo me dëshirë të mishit, me dëshirët të sirit, nuk mund të shkoj mirë. Nuk do shkosh mirë. Nuk do shkosh mirë. Dhe nuk do shkosh mirë është pak. Nuk do arrish kur në tokën e premtimit. Perëndia të na ruaj, vëllezër të dashur, Perëndia të na ruaj. Dhe të në ruaj ne, fëmi tanë, nipëri tanë, vëzri tanë, që të marim vendime të serioze dhe si mbas dëshirës dhe Perëndis, të cilën ne kërkojmë. Dhe Perëndia na jep dhurat. Nuk ecim si mbas dëshirës e mishit tonë, ashtu si shtosh një vëlla, unë dua grua të jetë bjonde me si të zinjë. Ja, dhe me si të më dhenjë. Në qofë se do shkosh të gjesh atë, do të në ferë do vesh. Në qofë se do të shkosh atje ku Perëndia të gjena të grua, atë do të jesh shëmbull dhe këtu dhe në qiell. Shkojmë me dëshirat e mishit, pra. Ose me dëshirat e kohës, ose me dëshirat e syrit. Por eci me hirin e Krishtit dhe me bashkimin e frimës së shenjtë. Amin.